këtë aty atë. Ja, dhe ka mirë. Po pra. Topin e ka Zinedine Zidane. Jo Zinedine Zidane. Që shi topi në ora. Topin e ka Zeni nga e pasan. Hadi mor knejnë. Topin e ka... U që ka roqaj. Torin nga Tirana. Topin e ka Samir. E Moki. Brasha. Gjuj! Ma, ba, ba.